Kur del jashtë, po pra lidhje dhe pra lidhje. Me klienta ta se... Mu se përzi me klienta. Ja, o lut. Na kem pëll mirë, kem të kënaqë. A më ti vjetë, shonë fjallë, gjumë fjallë. Pa lidhje, pa lidhje. Zdi me thamë kur gjamë, pa lidhje, zdi. Ti qëri ke thamë që tre mujtë të thamë, njëtjen fjallë. Po, gjojnë që ka tjetër, more? Dhe brikinda ta pësirin gjitë të ljarit. Shka të gjitë, more? Njërën gjitë e donë, po... Unë i thash, a ki hangër ti, i thash, hike të tërë herë, se kuj e ka uzanat Milan, se janë gjitë e kur gjamë, e veta. Hitë sa kontra. Të lutë janë kontrolojë mikrofonë. Unë e të veta, se ti... Mire ki mikrofonë, mire. Se ti je... Të lutë janë kontrolojë mikrofonë. Se ti... Peter Mojk, se shtu ti... Se ti s'ki me ka me fol, e pa në fjallë... Me sa e di... A më së merë më më shlu... Ja, hajde zënë, pashtë zotë më së merë më shlu... Hajde shtu ofër një... Pashtë zotë, të me shë ju me këta gjenë, më së të shash... A e me barë del pra, me ti s'vollu kërkosh më fol me ty, o burë! Ja... Po i ki? Po vjen këtë mre së këtë qyqë, kërkosh më fol me ty, kërkosh! A të pesheja e a je qërë? Dhe gju muzikë... A je qërë? Ta shtë ti ti... Shkon dhe gjoha ty e burë... Më se folë që pali edhe në krej, shka po vjen këto më në ngu... Shka po vjen... Qaj të folë edhe si qa po vjen... Qa është arinë e njërë... Jo, po vjen këto, po thot pali edhe po fali... Pali edhe... Se thash... Ti mos ja varë... Të ma përshu i gojen këmë mua... Mos më nëmë në gjitë një sensë se këmë thonë edhe... Kjo është adhezia jo të pesë fillimit. Mos më nëbile që të ashtë ti... Ta të gjia jeme është, të po të marrë me ty... Ti thaj që të ashtë ti, gjeran dhe erë dhe të tonëve, më së një pali dhe, po qërë mëre... S'kom li edhe në përqona... Dhe qërë, qërë... Nuk una une me idiota, jo jo me idiota në kujna... A, në më se vazhdo... Jo, nuk una me idiota në gjithë... Jo, une së ullë me këta... Ku qëtë kjo në vi? Unë e s'una me gjenë idiota se më thujnë parire, hinë besejda, unë akna qëmë, kë ma frisht gjithë. E do një namin e shkita se evoloj për një nga kërë. Zoma s'kom njerë vama me ta? Une... Pa njeri bajak? Une ka dhe sëtë për qef. Jo, une ku qotë kjo në vi? Kërë shkjo? Në do më përfim. Ha... E që qëtë sot, ha, las me një kështë. E kështë muzikë? Pa dhe muzikë, shumë nice kërë. Në marrë në shpë të se djejme, të avoj sërë. Pak ma fëtëft është. Sënë të. Loj e malë ka mujtë një nëme që i këtërë, edhe në dhe... Qëra, unë... Me hijo, po... Edhe në është një... Këtë një shka një fjallë normal me thonë, s'ka marrë më përlo me këta normal, a ma... Këtë du me folë të shka normal se mëj me... Jo, më në t'i këtë me folë, po... Shme ndërju në këtë mjë adhonë asojnë, a kush e këtë drejtë kërse ko... A nuk reagove ti? Jo. Pak. Pas som ta kanë... A dhe që rapëm do këtë stashtë se kërës këm dollë kërë. E dhe shumë a bete? Normal, se për një me zë bo një sanë.